Si pas dhënëses të një gjykate në Los Angeles, Kim Kardashian ka nisur procesin e divorcit nga bashorti i saj reperi Kanye West, pas gati 7 viteve martesë. Lajmi është konfirmuar dhe nga vetë përfaqësuesit zyrtar të Kim Kardashian, të cilët kanë theksuar që ndarja ka qenë miqësore dhe që vetë ajo ka kërkuar për një kujdestari të përbashkët të 4 fëmijëve të tyre. Përfaqësuesit e Kanye West, pavarësisht interesit të mediave, nuk kanë preferuar që të komentojnë në lidhje me këtë lajm. Kërkesa për divorc vjen pas zërave prej muajsh tashmë që marrëdhënia midis të dyve ishte në krizë. Kardashian, e cila u bë e famshme nga serialet televizive të llojit reality, u martua me West në maj të vitit 2014, duke u bërë një nga çiftet më të famshme në Hollywood. Marrëdhënia midis çiftit pësoi krisje për shkak të çrregullimit bipolar të West, krijimit të partisë Birthday Party dhe kandidimit të tij për president të Shteteve të Bashkuara, ku ai arriti të fitonte rreth 60.000 vota nga 160 milion votues amerikan.